Izolohet Korça nga dëbora, termometri shënon minus 14 gradë Celsius. Qyteti i Korçës rezulton me vlerat më minimale të temperaturave. Termometri shënon minus 14 gradë Celsius, ndërsa bora dhe akulli kanë pushtuar të gjithë zonën. Pavarësisht këtyre temperaturave, mësimi në shkolla vazhdon normalisht. Sinoptikanët kanë parashikuar që sot do të jetë dita më e ftohtë e këtij dimri, ku për shkak të uljes së temperaturave gjatë mbrëmjes, pritet rreshje dëbore dhe në zonat e ulta.